23 vjet më parë, më 31 gusht e 1997, do të humbte jetën në një aksident tragjik Princesh Diana, të cilën ende sot vazhdojnë të quajnë nëna e shumë nismave filantropik. Përpjekjet e saj për të ngritur shqetësime humanitare jo vetëm e bën monarkinë britanike të dukej më njerëzore, por rrëmbyen edhe vëmendjen e mbarbotës. Diana sot e njohin si princesha e popullit. Në një intervistë realizuar në vitin 1995, pra 2 vite përpara vdekjes së saj, ajo thoshte se do t'i pëlqente që të ishte mbretëresh. Martesa e Princesh Dianës dhe Prince Charles ende është ndër temat më të diskutuara sa herë përmendet e Lady Diana. Të gjithëve na është krijuar përshtypja se dim çdo gjë për ta, por dita ditës sa vjen dhe del ndonjë detaj i ri, të shumë mistereve të mbuluara në historinë e tyre brenda mureve mbretërore. Fotografit e çiftit të bëra kryesisht nga fotografi i familjes mbretërore tregojnë në fakt të njëjtën gënjeshtër, ku thuhet se princi është më i gjatë se Princesh Diana. Fotografi qëllimisht ka dashur të vërë në dukje se Charles është më i gjatë se Diana, në mënyrë që ai të krijojë përshtypjen e një mbrojtje, si dhe ky supozohet të jetë një çift ideal, pra burri më i gjatë se gruaja. Vetëm se kohët e fundit gazetarët të zbuluan gënjeshtrën e fotove. Në të vërtet, Prince Charles dhe Princesh Diana ishin në të njëjtën lartësi. Diana detyrohej që në foto të qëndronte një shkall më poshtë ose të peshonte në njërën këmbë për të dukur më e shkurtur se Charles dhe për të treguar pamje harmonike të çiftit. E sipas ekspertëve, kjo gjë është bërë posaçërisht për të vënë në dukje statusin e princit dhe rolin udhëheqës të tij në familje.